Kjo e djelë si e lëndërimin e orës. Akrepa do të lovizin 60 minuta, duke vendosur kështua të që njët si ora verore. Ndryshimi do të ndodhë sa po akrepa të takojnë orën 2, duke kaluar me njëherë në orën 3. Kjo ndryshimi orës do të bëjë që të fle më pak dhe të shioj më shumë rezet e djelit. Në filim të vitit 2019, Parlamenti Evropian bështeti një propozim për të ndaluar ndryshimin e orës dyherë në vit, që nga vitit 2021, por që ende nuk ka hyrë në fuqi. Komisioni Europian e hoqi detyrimin për vendet antare për të ndryshuar orën, duke përcaktuar që se cili shteta vendos në mënyrë të pavarur nëse do të ndryshoj apo jo. Mbrojtësit e ndryshimit të orës argumentojnë se orë ashtes e ditës promovon në ruajtje në energjiz dhe rritë mirë qërnjën e përgjithshme, ndërsa kritikët vë në dushimë rëndësin e saj në epokën moderne. Në ndryshimi orës u prezentua në vitin 1916 gjatë luftës të parë botërore nga Gjermania, me qëllim që të kursenin përdorimin e qymyrit. Në Evropë u vendohë si ligjë nga viti 1981 dhe është rinovuar gjdo 4 vjetë, vetëm rreth një e treta e vendeve të botës e zbatojnë nërshimin e orës dhe shumitë të dërmues e tyreja në Evropë. Armenia, Zerbajgjani, Bielorusia, Gjorgjia, Islanda, Rusia dhe Turqia nuk e zbatojnë atë. Në vitin 2022, Kongresi Meksikan votoj gjithashtu për të shfuqizuar kohën e verës, në pjesën më të madhe të vendit. Megjithëse qytetet e mëdha meksikane e pranku firit me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe disa vendet të tjera janë të përjashtuara. Egjipti shquhet si vetëmi komba Afrikan me orën e djelit.